Prishtina ime moj plan e lirise, ti je vetë drita kënge dashurise. Për ty sot këndoj në këtë ditë të sa shumë e ke mi pritë, sot e ba dhe ke ardhe. Le jetoj liria, lullzoj dashuria, që nga ulpjana deri te Germia, fjala besa jote sot moj kur u zgjova. Oj Prishtina ime e imja Kosova. Oj Prishtina ime moj plan e lirisë, ti je vedrita kënge dashurise. Për ty sot këndoj në këtë ditë të bardhe, sa shumë e kemi pritë, sot e ba dhe ke ardhe. Le jetoj liria, lullzoj dashuria, që nga ulpjana deri te Germia, fjala besa jote sot moj kur u zgjova. Oj Prishtina ime e imja Kosova. Mësatë të ndëruar, mirë mbrëma dhe mirë se vini në show spektaklin ton dët juaj në odën. Mirë mbrëma na me këtë këngë kaq të bukur për Prishtinën ton të dashur, gjithashtu dhe Kosovën. Mirë mbrëma të gjithëve, mirë mbrëma Kosovë, mirë mbrëma shqiptar, ku do që të jeni, nga do që të jeni. Në realitet këtë këngë e këshim bërë, po nuk e realizuan do të shpejt për javën e kaluar, kur ishte dita shlirimit Prishtinës. Duke menduar në realizimin e spektaklit tuaj, të spektaklit ton, në Odeon, në sheshin e fjalës së mirë, duhej t'i këndohej Prishtinës në ditën e shlirimit të saj. 3000 vjetë kemi prit këtë ditë, bile çuditëm se sa pak e festojmë, se si nuk lumturohemi, se si nuk e kuptojmë se vetë qielli hapet me ne në këtë liri që e kishim prit. E kishim der gjak, 3000 vjetë për të. Dhe dëshira jon e imja edhe Mirijes, sigurisht duke falenderu dorës së platorit, po tash familja, u munduam që t'i bëjmë dhurat Prishtinës son këtë këngë të bukur. Tekstin vetë, muzika Platori, realizimi në studion ton, të Platori, këndojnë Mihria dhe Naimi dhe grupi. Sa vërtet, në atë ditë të bardhë, mos harrojmë kur hynë forcat tona, me 19 qershor, hynë komandant Remi në Prishtinë, hynë edhe forca tjera, flas të UÇK-s, dhe gjyshim i ndjerë që jetoj 97 vjetë, dhe për 16 ditë nuk e priti ditën e pavarësisë, në realitet thoshte, morë birë,
ta përjetoja këtë ditë, se kisha menduar, bile asa ndruar, thosha se edhe shumë gjenerata tjera, por që të shkoj në Kolovic e ta shoh ngritjen e flamurit shqiptar dhe ushtrisë lirimtare të Kosovës, për mua kjo është dita e fundit, edhe si tjetë e fundit s'ka fare rëndësi. E bukur është që Kosova është e lirë. Dhe mbi këtë luftë, mbi këtë gjak, mbi këtë djerës, 3000 vjeqare, absolutisht nuk guxojmë të bëjmë eksperimente. Atë dheu duhet pa asnjë kompromis. Për atë dheun punohet natë e ditë pa asnjë kompromis. Dhe mos prit, siç thot Kennedy, se çfarë bëri atë dheu për ty, po çfarë bëre ti për atë dheun çdo ditë. Ecim në tutjen, do të kemi shumë çka të bukur sonte, do të kemi mysafir të veçantë, humor e këngë në këtë skenografi që është tër glamour e që është dorë vendore, që kallëzon, që është dëshmi se ne vërtet jemi civilizimi perëndimor evropian dhe kur duam e bëjmë dhe duhet të duam çdo moment e çdo kohë. Ne mos para asgjë për jetën tonë. Pak më të mirë, se nuk e kemi krejt të mirë. Nuk e dim sa shumë njerëz tanë jetojnë akoma keq, si rezultat i mos punës tonë, i mos kujdesit tonë. Se gjithmonë, i ditur edhe i mençur ja ka borç atij që s'din. Dhe kjo çështje është shumë e lehtë për të kuptuar edhe për të realizuar në jetë. Dhe të mos bëhemi rob të asaj ti e the e se bone, ti se bone e the. Të mësohemi se doktori e ka venin në ordinancë edhe në agjon ilaçin. Sikur ky doktori që në agjon ilaçin në ordinancë, në të gjitha segmentet e shoqërisë janë doktorët që e gjejnë ilaçin. Dhe mos pretendojmë prej rrugës, hopa, deputet. Kjo është e pamundur. Megjithatë ecim tutje, po shihet kështu ato dëshirat e idetë që me dalë aty në atë foltorën e parlamentit, po dhe me bo me dalës në gokush. Se krejt menoj që din, a për zotin s'din, e po mirë. Vesh nuk dita që ka me buna, me kesha me kojt. Ecim tutje, jo, absolutisht. Me uqesh e me u lumturue për Kosovën e lirë dhe nisemi që nga shtëpi tona. Flasim se që si duhet bërë në jetë. Formulat e zhvillimit të jetës, e progresit të kualitetit të jetës tonë, i kemi të Amerikanët, Gjermanët, Anglezët, Francezët, Italianët, Japonezët, Koreanët, vendet skandinave, qëto që e kanë qu botën në Mars. Veç me shku që asaj rrugë, kom harru dhe Zvicrën me përmena, Austrinë e ka plot, veç asaj rrugë me shku, ne do të kemi jetën shumë të lumtur, s'ka nevoj kush me trilue, se ti je i këtina e ti je i atina, e ti bone kështu. Sistemi është, ne kemi kushtetutën, i kemi ligjet, veç nuk du të mi shkel. Edhe me punu. Hopa, e zlatën fort, Po. Ecim tutje, Naima, do t'i falenderojmë ata që janë suporti ynë dhe mbështetja jonë e mirë. Ju të lutëm, ja slogani, e ka zonë venin e vetë. Kush ka vesh son të kështu? Hyni në Instagramin tim, Mirije Braha, ose Mirije Braha Krem, edhe e gjeni se ku e kom marrë fustanin. Te Lori Fashion online nëse nuk gaboj. E gjeni ma mirë prej meje, Mirije Braha. Ine te une ma mirë e keni. Pa bukur shumë. E po ne ecim tutje pa hundur kohë. Do të vinë vazhdim ato që na sjellin për çdo javë, gazin, haren, gëzimin në shtëpi tona, edhe kur jemi më së të mërzitur, edhe kur i kemi humbur shpresa, dalin ato, edhe na thonë gjëra të bukura, edhe na bëjnë, po ngadalë, se jeta nuk bëhet me mërzi, jeta nuk zgjidhet me pesimizëm. Dhe ato na sjellin gjithë optimizmin përmes sharmit të tyre, përmes aktorllëkut të tyre. Zonë e zotëri për ju, për ne, për të gjithë. Jemi në në spektaklin tuaj. A priori kemi paralajmëruar se do të kemi mysafir tepër të veçantë. Sonte kemi një doktor shumë të nderuar, një kaptin me vete në periudha të vështira të këtij vendi që jetën e tij profesionale e ka ndërtuar dhe së ndërtuar në mënyrën absolutisht më të mirë. Sonte vjen tu për të na thënë shumë gjëra të bukura. Zona e zotëri për ju, për ne, për të gjithë. Një doktor, një magjistër, një afarist, një ndërmars, një aktivist, me shumë aktivizëm, një njeri human, për ju, për ne, për të gjithë, doktor Dërgut Aliu. Hajde, doktor, një se erdhe.
E doktor Miserve. Në pëngutesh më ullë që në rinin i hemi, edhe 20 vite. heq nuk e ke synu kariket. E ke synu punën, profesionalizmin, e të ne karikat ka pritë, se Ka ardhë vetë, automatikisht. automatikisht ka ardhë vetë. Në qëtë libër shkruan 30 vjetë të themi 30 vjetë janë të spitalit Lindja. A në realitet një 40 vjetë janë punë të doktorit. Unë për vitër e ashën bon 40 vite. Fiks. Se punë si spital Lindja, 4 mas vitin 1996. 96. Do më thonë, vitin ashëm i bojmë 2.20. Punë profesionale. E mirë se erdhe. Mirë se i veta, i fajnderit për ftesën. Në realitet, të kemi pritë moti, se absolutisht të njohin shumë. Se janë bërë shumë lindje, do të flasim për to, po pasaj që nga studentaria, më pas puna, specializimi, pregaditjet, e të gjitha, por më pas, sa njeri u gëzun në përdur tua, kështu në për vite, 20 vjetë, në i farë statistike s'kemi, e pash këtu 15.000 lindje të spitali Lindja, po sigurisht tashin bo më shumë, se kur është shkru libri më herët? Libri është shkru më herët, mbi 15 lindje, 15.000 lindje kanë qenë. Mi për unë si profesionist, kom atë për se kom punu edhe para hapje spitalit Lindja, edhe në punë shtetit, edhe privat diku tjetër, Ferizaj kështu me radhë, po ne këtu e kemi llogarit veç mbi 15.000 lindje në spitalin Lindja. Shkollën fillore dhe të mesme i ke mbaru në? Shkollën fillore dhe të mesme i ku mbaru në Buenos. Në Buenos. Po duhet të klasim më shumë se doktorin Derun, ju jeni magjistër që është të vërteta, dhe na vini shumë kuadro, fantastike prej aty në pjesëve, edhe kjo është bukur. Edhe mbajmen me sa shumë dashuri bashkëbisedonim dikur me të gjithë që sa mirë këto kuadro që po mësojnë, po formësohen, po diplomojnë, po sepse i kemi në atë region, mi gjaram kur vishim koncert dhe ke na keni mjetë si zorë qorë, bez di që ka bojna me juve. Dhe pastaj edhe në Prishtinë fakultet mjekësisë. Po, viti 78 edhe fakultet mjekësisë, fillum studimet, ashtu me shoqëri, përfundum studimet, në atë kohë ishte goxha vështirë inkuadrimi në login atje, ashtu që fillum edhe punën këtu në Kosovë. Kur mbarove studimet praktiken profesionale këtu, ku fillove me punu mas pari? Për e parë fillova me punu në Malishev. A në Malishev? Malishev, për e parë punën e parë Malisheve. Pas taj jam këti në Prishtinë, utoje çdo ditë. Utoje çdo ditë. Kemi qenë 3 mjek nga Prishtina që utonim bashkarisht që ashtu. E shkonit në Malishev? Në Malishev, çdo ditë. Me shumë entuziazëm e dashur. Kemi qenë, po. Ka qenë një pjesë e paruar e jetës si me Malisheva. Ashtu? Kemi kalu jashtëzakonisht mirë, kemi pas respekt posaçëm, me të vërtet janë senet parushme në Malisheva. Njerëzit ju kanë qyrë edhe si yje, se doktora 3, shqiptar, mrekulli kjo. Në atë kohë u formu pastaj edhe komuna Malishevës, për e të parë në atë kohë u formu pastaj në atë periudhë. Pastaj specializimin e mbarove në? Specializimin fillova këtu, pastaj në Gjakov, se këtu u mbyll pjesa e ertë e Kosovës. Shkove në Gjakov atje? Në Gjakov, pastaj vazhdova specializimin deri në fund, pastaj qëtu në Zagreb, Beograd, kemi shëtit pastaj, se në atë kohë specializimet në Kosovë një konë të pamundra. Po, të pamundra. Na morën këta. Na morën Serbia. Filloja Jorobria thellë. U mënojshëm me lujt në, ka qenë Drenasi u pat bosi qendër, ku shkojshim krejt, Gjakova me, do me thonë ka me, përshkak se në atë kohë në Gjakova ka pa shumë pak sërb. Shumë pak sërb, do me thonë s'kan mund edhe teknikisht me mbulu me kuadra. Ato ashtu që unë e fillova njerë në Gilan në Largun, atë ishin, pastaj në Gjakov qëndrova dikon 2 vite e sa në specializim aty, bashkarisht pastaj me ata kolegët, Hasan Manxhuka, disa shkum, pastaj vazhdu në specializimet.
edhe jashtë shtetit. Ju kur specializut, pastaj vjen viti 1996 kur e hapni Guxha Spitalin Lindja. Po në realitet fillimisht doktor, çka të ka shtyr me zgjedh ginekologjinë edhe obstetrikën apo Në atë kohë nuk ka qenë që kemi zgjedhë edhe vetë. Për shembull, në atë kohë specializimi më është ndan nga Malisheva. atu ka dhënë prej atje? Pa, prej atje më ka dhënë edhe në atë kohë s'na kanë pyet. Ka pas nevojë shtëpia e shëndetit Malishevës për këtë lloj specializimi edhe na ka emëruar për pediatri, ginekologji, radiologji edhe ne kemi shku. Atë kohë s'ka qenë privatizmi, s'kemi ditë edhe, domethënë nuk kemi mund na me zgjedh specializimin, na është imponu. A ke dash diçka tjetër? Jo, unë jam kohë i kënaqur edhe në atë kohë kur e kam specializimin. Ka qenë në diçka që sjell një jetë, diçka e ka gëzimin e vet, edhe ajo lami. Doktorin nderuar, kur e shikon rrugtimin tënd, tash 40 vjet vitin arshëm i bëjmë, në mjekësi. Cili është momenti që të bën krenar? Pyetje shpejt në këtë drejtim, po. Ka shumë momente, po unë Spitalin Lindja për e pare kum hap në Podjev. Në Podjev? Podjev, vitin 4 mart, vitin 1996, sa dhe Podjeva në atë kohë ma tepër me shqiptar, këtu kanë qenë problemet të asaj kohë e dhe edhe ti, edhe e kum hap në Podjev, që ashtu në bashkëpunim pastaj edhe me strukturat të aso kohë edhe të ushtrisë shqiptare edhe gjitha kemi bashkëpunu, kemi asi edhe deri në bombardim të NATO-s, unë kom qenë Podjev. Në Podjev? Deri në bombardim të NATO-s atje. Me kanë ke bashkëpunu, apo e hape vetë, se kjo ka qenë private? Vetë e kom hap. Vetë e hape? Vetë, kom pas mjek që kam punu ati, për shembull ginekologë, anesteziologë, personel medicinal, kështu kemi pas në atë ku, po gjithë kemi udhëtu nga Prishtina. Ato udhëtu çdo ditë? Gjithë nga Prishtina kemi udhëtu, se Podjeva në atë ku s'ka pas kuadër të ginekologjisë dhe të lamive, të anestezionit, ato që vinë për një spital ginekologjik. Tash realisht ka ra edhe me specializu në kohë të okupimit, edhe me fillu me zhvillu. E bukura është se ju që na vini prej Luginës, unë kam dëshirë me qujtë bile legendare, tu konë shumë të shtypun prej Serbije, prej Jugoslavije, e keni kultivuat ndjenjen e akti me qujtë të asaj ndërmarsis edhe të pavarësis në këtë, me forca të vetat, do më thonë, e po të atë gudzim, po si e kujtën kohën e okupimit, bashkë tash sife, gjdo ditë me utun për Djev, pas taj vërtet eri në kohët bombardime dhe kohë gjashtirë. Deri unë kam fillu edhe 2-3 ditë mas bombardive kemi met në fshatrat e Podjevës, një 3 javë ca kemi mbet atje. A metet atje? Atje kemi mbet edhe motrat, edhe personeli që ka qenë atje kemi mbet në Podjev, në fshatrat Podjevës. Pastaj kemi zbrit nga dalë zdijas vetë në do fshatna që kemi ardhë në Prishtinë, jëmë gjetë me familjen time pastaj, pas 3 javë e sa. A mas 3 javë, familja beti këtu? Pa, familjen i kom pas këtu në Prishtinë, kena jetu në shtëpinë në Prishtinë, kemi pas në atë kohë. Jëmë gjetë me familjen, me fmit, me shoqen, edhe pastaj kemi mbet në Prishtinë deri në fund luftës. Luftën e kemi pritë në Prishtinë. Këtu mbete? Pa, mbetëm këtu se... Që tash i moment interesant. Në një moment, ju që përfundonin fshatra, vinë ju ndjekun për atyhit, prej klinikës? Për klinikës fillun ato presionet, vishin, kërkojshin tagosën, kërkojshin asë, ishke një loj presioni të tyne, ato që na u detyrum me një mënyrë, personeli që ishim 2 motra, 2 mjek, edhe 2 mjek përgjeshëm kanë qenë, fillu mu largu, një rrugë kemi shkuti. A keni pas dikan lindje që me i thonë edhe aty në shkoni se s'kem ka mojnë? A ma heret e? Ma heret e kemi asë 2 ditë, pastaj kemi ardhë një rrugë Batlavë kemi shku, prej Batlavës do fshatna dhe ashtu kemi zdia, dhe sot nuk di atë rrugë, se e kemi gjetë në atë kohë. Ka qenë, po,
fati ka qenë. Doktor, në ndërtimin e piramidët të suksesshme që lidhet me emrin e Spitalit Lindja, 40 vjet punë, do më thonë 10 vjet pregaditje kështu. Pregaditje, po. E pastaj 30 vjet të Spitalit Lindja, apo e kemi apo pak më shumë se 30? Mbi 30. Me 6 mars që më 30 vite. Mbi 30. Krejt këto që tu i kemi në liber, mirë shumë, 3 dekada institucion, 4 dekada mision. Mision. Ashtu 4 dekada kur kom fillu punët si mjek i prakës përgjeshme, pastaj në atë kohë specializimi ginekologji ka zgjatë 4 vite, pastaj kom punu një kohë pak Malishef si ginekolog, një kohësisht edhe në atë kohë edhe në Ferizaj kom punu edhe në Malishef. Ndujë desa kom vendos zdi si ka ardha ajo dhe me hapë Spitalin Lindja pastaj. Fiks. Se sakrifica personale po edhe familjare o dashtë për me realizu ëndrën me kriju Spitalin Lindja. E kishe si ëndër ma herët apo erdhi si kërkes e kohës? Jo, ka qenë edhe pak kërkes e kohës. Ka qenë edhe kërkes e kohës. Sugjerimi edhe disa meqve ato e ki afer po djev, mas afer tim po djev, aty janë gjithë shqiptar, pak ma let e kisën Prishtinë, është fështirë me hapë spital privat. Atë kohës edhe ata që e kam pas do ambulanta private i kam byllë në Prishtina. Na për fatë mirë, deri në bombardimet natës nuk kemi pas probleme aty brenda spitalit. 2 javë, 3 javë ma herët kam fillu ato probleme. Mirë po për fatë mirë, gjithë jo vetëm unë edhe punëtorët e stafi e gjithë kemi kalu mirë dhe e kemi kalu atë problem letë. Po për me kompletu atë, është dashtë investim, që e ke investu vetë krejt. Po, vetë. Qa ka ndodhë pastaj me fatin aty në? Ato, shtëpia ka pështu, ajo ka në pajisje asë një gëshonë s'kam vetë. A, pajisje ti kanë marrë të gjitha? Ja, gjitha i kanë marrë, asë gjithë kam e që ti pra se këta s'kanë plaçkitve, zdi qka? Ja, i kanë huazu. I kanë huazu? I kanë rritë, ja. Kër e ke hapë Spitalin Lindja, se tash data është në podjev, 1996, absolutisht, a e kishe imaginu se vërtet do të bëhej një institucion ka që i rëndësishëm, një emër shumë vull? Ja, s'ku me ndua që një farë mënyre më sta them, shtash në atë mënyrë, ka qenë edhe imponim, ushdasht me funksionu, me punu, në largun për punës, ku isha punë shtetit, në largun, një farë forme, një farë mënyre në imponon, këtë hapim në dishka, të funksionojmë, aqë sa mundeme, nëse funksionon mirë, nëse jo, do ikim. Do ikim. Ashtu ka qenë ajo, pastaj sugjerimi disa meqve, ka qenë ajo, mas mirë të ekim për dujevë, me hapë se janë gjithë shqiptarë, pak ma letë të adinasë, edhe ajo ka ndiku. Ajo ka do. Tash, jënë zhvillu mira Lindje në Spitalin Lindja. Do më thonë, këtu ishin 15.000, po tash janë shumë ma shumë se 15.000, ki edhe të tjera si specialist më heret. A vazhdojnë me të emocionu akoma ardhja një jetë një fosh një, kur ja dhe gjënë zërin që... Shpesh me thonë edhe familjarët e me dhe mirë, balë ke punu, edhe puna është një, në thojë dhe të ato një loj smundje. Për shemull, unë smujt të paramendoj, edhe pse jo kështu me morë shumë pensionu, po ende punoj edhe punoj... Kështu pensionu, që e gutë, doktor? Që e gutë djalleri mu pensionu? Që ashtu du doshtë. Ashtu që jam i lidhen, zdi shka do bëj kur të ndërprej punat. Shtash, mos jam jo objektiv, normalisht punojmë edhe për lek. Nuk më të tojnë. Po, ma te për... Kjo kalon edhe një farë obsesioni se duhet me punu se di shka bëj. A tu ka shëndru në mision kjo punë? punë? Mision mu kam shëndru. Të duket mision? Unë, për shembull, 20, ora 7:30, 28, unë çdo herë shkoj në spital. Pa marrë parasysh që spitali im, mu i me shku edhe 10, po obsesion mu kam mësu kama në atë mënyrë, edhe ku e di. Në këtë mision, absolutisht të gjatë, janë 20 vjetë, 30 vite Lindja, Spitali Lindja. Vetë sa më informat, i kom disa pacienta, një 4 më duke të janë, që vitit 97 kanë lindë të unë ati vajzat. A, e kam një pytje? Kanë lindë këtu ato vetë. Ato vetë kanë arme, sa e bukur.
ato që lidh 97-ën atje, 97-ën pastaj kanë kanë ardhur këtu Vietnam, në jo lindje. bota, E bukur kjo. A mundesh me do në një rast që të ka prek shumë, se njeriu takohet në periudhë gjatë, numër i madh, e të vështirë. Ajo që ndoshta që më ka met më vështirë një jetë, si ginekolog të daj, ka qenë një rast që se nga njerë edhe fatit ndihmon, edhe fatit. Një rast ka qenë me një shtatzani jashtë mitre ka qenë, dhe ka arë si me urgjencë të na, asi kur ka arë dhe kemi po me gjakosje ekstrem të madhe, kemi mendu me qu në spital shtetit se Iran. Ajo kategorike, jo, une këtu ko me vdek, asi, kemi hinë operacion, dersa kemi gjetë atë burime ku gjakoske, ajo ka qenë një traum që kur njetë se arroj. Mirë po sot i kom meqtë mirë, jashtë zakonisht ka pështu, ajo ka linë. O zhvillu lindja. Lindja jashtë mitrat ka qenë. Asi po, ka pështu ajo si jetën e ka pështu. A ka shpëtu ajo? Ajo ka pështu, se qëllimi kryesor ka qenë jeta e saj. Me shpëtu atë. E sot i keni meqë, a? Meqë i kom meqë të mirë, janë njoftën në Prishtinë, nuk është me rëndësi. Me që ata e din, na veç për i duar propasin për i këtu. Ata e din se janë njëfën, janë me emër pak. Edhe shpesh kur takohemi, Gjithmonë e rikujtoni. Ti je zoti jem, ti nuk i pështu. Ti ma ke shpëtu jetën. Se me të vërtet ka qenë një rast që nuk e harroj. Përveç ti rasti që sa harron, veç ke edhe shumë raste tjera që ja u keni shpëtu jetën. Ka pas raste interesante ku treneq kanë linë, për shembull, edhe ajo është një knatësie posaçme ti shef. A deri në treneq keni shku? Deri në treneq keni shku. Kanë linë treneq. Edhe është një knatësie se shumë rallë ndodh. Absolutisht. Janë raste të ralla pak, po mirë. Çfarë ndjeni për jetën sot, doktor, kur i takon atë 3 të reja që ju e keni kry lindjen e tyre, tash ata janë rrit, janë bë profesionist? Unë, ta thëmë, kur më ka ardhë për herë parë, para një 3 viteve më duket, pacientja që ajo që ka lindë une, ka ardhë në kontrol, po e kom kontrolu, nuk e njefësha unë. Sigurisht. E kontrollova, peshi, po, ta 7 zane, mirë ta, doktor, ta veç, po du me tregu, ta, unë e kom lindë të ti. Ku ki lindë? Thamë, po dhe vitin në atër, aj, zotë, shtash, kjo dhe të votë, edhe e ka për cilë pas të keshë të zanin të unë, edhe ka lindë pas taj atë. Do të është një përjetimi posaqëm, është një përjetimi posaqëm, se për shemëll, në atë 7-ën ka lindë, shtash 20 e sa vite i ka pasë, edhe ka lindë, është një diçka që s'harrohet atë kur. Bavakia dhe nipin a mesën a anë? Ja, shpira. Doktor i nderuar, ju nifeni edhe për një gjatë bukur, gjatë krejt këtyne viteve, që në realitet, qatë pasuri që keni pas, e keni vënë në ndërtimin, realizimin, finalizimin e spitalit Lindja, me krejt aparaturën, me të gjitha, po non-stop edhe atëhere. Edhe më vonë, kolegët i ke ofru, i ke suportu, ju ke ndihmu, përveç që do të flasim edhe për ndihmë tjerëve që ju ke bërë. Kolegëve i ku ndihmu, mjaftë edhe këtu, për fatë misën e një ku pak pas luftës, ku punu edhe në Turqi. A, dhe në Turqi? Po, në Turqi ku punu pak. Një përvoj e mirë, veç? Atje, e ku pas një përvoj, pas taj shumë kolegë, i kom dërgu pas taj, edhe në specializim atje kanë shku, kanë mësu docente që nuk bon këto. Ashtu që me kolegë kom raporte jashtëzakonisht mira me gjithë. Sa për informat, shtash me 28 mars e kum pas 30 vjetorin e spitalit, se me 6 mars mujtë e se ishke festa Ramazanit, e s'mondëm me majtë me shtënëm me 28 mars. Për shumë dykun 250 kolegë kanë qenë atin e ftum, edhe që kanë ardhë për shembull, kanë ardhë për shembull kolegë dhe Pizagrebit. Se sa kum qenë atje, send që kemi bashkëpunu e send, Pizagrebit special kanë ardhën
për atë nej 30 vjetori spitalit. Po, keni bashkëpunu me Zagrebin? Me Zagreb, po. Edhe ke magjistru në Zagreb? Edhe në Zagreb, edhe ata kanë ardhur këtu, edhe këtu kanë ardhur, edhe kemi punu vitin 2002, 3, 4, ekipi nga Zagrebi ka ardhur, ka punu këtu. Në spitali Lindja, në Prishtinë, kur e kom hapur. Në Prishtinë. Tash, cilat veprime ta quajmë? Në spitalin tuaj bëhen ekspertiza. Po. Cilat ekspertiza bëhen? Ginekologjike, obstetrik, urologji edhe kirurgji. Edhe kirurgji. Edhe kirurgji, po punë, edhe pediatria normalisht si obligative është. Edhe e punojmë in vitro fertilizimin, se këtu doja dilja. Po, ato kemi fillu në vitin 2001 për herë të parë me ekipin nga Zagrebi. Nga Zagrebi ata vinin në atë kohë, embriologë dhe ginekologë vinin edhe na e kemi pas spitali pas luftës ka qenë të ndërtesa Dukagjini, shtash kjo të rrethi që është, ati ka qenë. Ati ka qenë. Ati qaj region ka qenë ati. Kemi punu pas taj për herë të parë që ati një kodë gjatë, pas taj edhe vetë. Tu shtërngu, tu forcu, tash jemi në realitet, si quhet lagja se në veternik, unë i thamë të Gorenja, apse që pikë referencë u bo edhe Gorenja që janë pikë presheve. Po, edhe ata pikë presheve janë. Ati një rrugë Gjevaqena thirët, njëna rrugë ati, edhe kjo ka metë që e pa definume. E pa definume. E bojmë rrugë e spitalit Lindja. Po, Gjevaqena ka jetua. Aty po, shumë afer. E bojmë rrugë e spitalit Lindja. Po shkojmë me park marketing, e po kthehemi sepse do të bisedojmë për fertilizimin, edhe për plot gjëra që njerëzve ju interesojnë ta dëgjojnë doktorin që përveç spitalit me fame me nam Lindja e ka edhe përvojën 40 vjeçare. Shkojmë me park marketing edhe kthehemi. Doktor, po kalojmë pak në këto ekspertizat që i realizon spitali juaj, Lindja. Në realitet, këtu shkrujnë të gjitha, me erdhi mirë që dashnim Hebibin e ke pas. Pa djenin të me ka bo këta. A je ka fillu pa djen? Pas taj, kër ju kënë nevojit për do detale, pas taj më ka thirë. Qka po duhen, po më duhen dishka. Pas taj, e ka shkuj do me thonë pa... Dashnimi punon shumë në mbajtjen e asaj brigadës së elitarëve të Luginës. Edhe të tjerëve par të Luginës. Dhe e kam takuar shumë edhe në për Zvicër edhe në për gjithandej, e bashkë me Lukman Halilin e me të tjerë, ata vërtet e kanë majt atë, ky vazhdon të mbaj atë flamurin e asaj që të nxjerrë në dritë krejt krimtarin e shqiptarëve, po sidomos të Luginës që realitet e kemi të lënduar. A i ke dikon nga familja atje? Kam, lartë, dishka jo të afer, jem të vlau të kështu asi, po, vlazën e sen jo. Para se me kalu të këto ekspertizat që ju i realizoni në spitalin tuaj, e pash që ne të gjithi duam prindrit, po ke ushqy dhe vazhdon të ushqesh një dashuri të pa fond duke i falenderuar për jetë prindrit që kanë bërë shumë për shkollimin tuaj. Obligimin ndaj prindrit, kur s'mund të këthash, kur s'mund të këthash. Pa marë parasysh sa bon për prindin, po obligimin shtash, të thomë që unë prindit kom dash shumë e sen, nuk shkon se gjdo kush, aj pak që ase prind desh të dhejtë duhet t'i desh. Por ishe shumë falenderus. Mirë njohës. Mirë njohës se me do të prind kanë sakrifiku në atë kohë edhe për shkollim, edhe për gjithë shka, edhe pas taj atë motivin për me vazhdue, për me se e kom pas edhe nga babaj edhe nga nana. Me do të ju konë prind, nuk kam pas në një shkollë shumë të lartë, po kanë qenë shumë të emancipume dhe ka punu në drejtim shumë. Doktorin Derum, jeni shëndru në vërtet në një institucion i cili brenda ka shumë mision, edhe manat mision, shifet që ke dasht fort me bon për profesionin,
edhe brenda mundësit i ke pas pastaj i ke pas, i ke bo vetë në këtë spital që quhet Lindja, që disa herë po e thëmë, po është e vërtet një vullë e mirë e këtij venin dhe një shpresë e mirë e të gjithë atyre që kanë të bëjnë me shtatzënin, me lindjet, po dhe me operacionet, se ju keni salla fantastike që i kam pa, anesteziologët, kuadrin profesionale, të gjitha. Njerëzit, këta që edhe lindin edhe do më thonë kanë shtatzënie, i përcilni shtatzënit të gjitha, këta e kanë hallin në përcjellje, në përkujdesje, në lindje, pastaj në kështu. Po ka nga ata që kanë hall se nuk arrin shtatzënin. Po. Dhe ju e keni një segment ta quaj ekspertize dhe veprimi, suksesi tek fertilizimi, a? Po. Fertilizimi na kemi fillu për herë parë në Kosovë, kemi fillu vitin 2001, do më thonë për herë parë me ekipin nga Zagrebi. Edhe jeni të parët, apo? Të parët jemi. Ajka, japim do trokiti që saj pjesë, se mirë, gjërat e bugra të duar trokite. Vitin 2001 kemi fillu, në atë kohë ka qenë një mjek nga Zagrebi, që ka qenë, ta them, shqiptar. Shqiptar ka qenë, po në atë kohë ka jetu, herët ka ndalë familja ti në Zagreb, Erden Radončić është thirë, po ka pas preardhe nga Plava Gusia. Shqipën e ka folë. A fliste Shqipë? Po, edhe sot, për shumë shtash ka qenë për 30 vjetorin, Shqipën e fletë pa problema. Por jeton në Zagreb, Në Zagreb jeton edhe sot, edhe në atë kohë ka jetu në Zagreb, nga i ka jetu në Zagreb edhe para luftës, do me tonë, si po, gjuhën e ka mësu, e ka ditë Shqipën pa problem. Shqiptari juni? Ka qenë vlau i ti jeton në Kumanov, Shqip, këtë komplet Shqip, fletës. Na kur jemi njoftu, nuk e kemi ditë që është shqiptar. Njoftu si dy profesionist. Si mjek, si asy që shto në për specializime. Pas taj aj kur ja ka njës Shqip me full, prej nga Shqip, ja, të më në shqiptar, pëse ku marrë këtu, herët edhe ju ndru e emnet, në atë kohë ka qenë edhe i sistemi, se Erden emrin e ka pas, po Radončić pas taj. Edhe kam jetë. Sot e adit kemi kontakte, ndëgjomi, komunikon. Por në këtë kuadër keni bashkëpunime me profesionistë tjerë që i silni? Kemi edhe nga Turqia që ke sjellni eksperta. A kemi në i kuadër tonin profesionist ta shqiptar që e krynë këtu të na? Po. I ki aty në? Po, për shemëll në spitalte unë e krysh tash, për shemëll që mas tonë 15 vite, 20 vite, sa unë e kry vetë. Dhe më tonë s'kom ekipe për këto. Ka dhe disa spitale tjera që e krynë këtë veprimtari në Kosovë. Janë 3-4 që janë pavarën. Kjo është njëra prej metodave dhe mundësive që njerëzve ja u këtheni gëzimin. Nështë edhe me lot, po ja u këtheni gëzimin. Keni shumë momente të këtila? Ka momente edhe gëzimi matë që e shef të një njeri, kur t'ja i pëshlajmin që gruja ti është shtatzane a dishka, nuk eksiston gëzim ma i madhë. Për shemën nuk ka fëmijë 10 vite, 12 vite, 15 vite, veç atë fjali kur ta sire, nuk eksiston a gëzim ma i madhë për ta. Nuk eksiston. Keni pas shumë raste? Ka raste shumë. është një përjetim i papërshkrushëm, qyshe përjetojnë ata. Ndoshta tjerët që i kanë fëmijë nuk e dim, po nuk e përjetojnë ashtu si ata që përshanë që s'ka një kodë gjatë. E kanë probleme të tjera. Edhe përjetojnë me vërtet. Për shembull, mund kom pacienta që i kom miq, nuk jetë java, veç me pa më thirë njerë, s'paku në telefon, veç me si e doktor, e mirë, se ta përën që s'kam pas një kodë gjatë. Se ti na fikzu. Ata, është një problemi pasaqë. Tashi, doktor, du me të pytë në kuadrë të kësaj, për t'i gëzuar njerëzit, a egzistojnë edhe metoda tjera sot në botë? Egzistojnë, ka që in vitro fertilizimi apo mbarsimi artificial që është për këtë në gjuhën shqipe, egzistojnë disa mënyra, ka mënyra më të lehta, më të vështira dhe shumë më të vështira. Do të thonë janë 3-4 lloje, do të thonë aty ka
intrauterine insemination i thonjimi, që është metodë shumë e lehtë, nuk është ku me di shka, edhe në aspektin e kostës, edhe në aspektin kështu është edhe shumë e lirë dhe e lehtë. Krahasi me in vitro fertilizimin e këto, që është edhe kosta është e lartë, edhe është procedurë pak ma e gjatë. Ku kam rri ginekologjia, obstetrika, fertilizimi, këto do më thonë në përbot, dhe që na nuk e kemi akoma, ose e kemi, jemi barabar? Kësaj përket këtime punë... Në këtë drejtim po flasë? Në këtë drejtim nuk kemi largësi të mëdha. Nuk kemi largësi. Qëto 3-4 spitale që punojmë, këto ketë ju në shkollu eduku jashtë. Unë në Turqi, për shembull në Kroaci, edhe ata se ashtu që nuk mungon eksperti që fillon këtë punë, nuk ka do një mangësi në krahas me perëndime. Unë, për shembull, kam mjaft pacienta që vinë për Gjermanie, Zvite, Shqiptar, nuk e bojnë atje, thonë jo këtu matë sigur, po jemi matë sigur të jemi, edhe suksesi ma i madhe. Kjo është realitet. Për Shqipërisë kam shumë pacienta mo që vinë, kjo pjesa kuksit, edhe kësi pacienta, edhe kështu. Mirë, tash si kuadër profesional, ta quaj nash, si këshillëdhënës nash edhe si ju punoni edhe në Durrës, e kjo është bukur. Në Durrës punoj që 11 vite. Sa kemi dëshiru këtë ditë, më rëzë këta? 11 vite, kemi dëshiru. Vitin 92 kom shku për e parë në Durrës. Vitin 92, ku e përmene me Lokmani, së me Lokmani kemi konë shok pa ndashëm. Pa ndashëm jemi konë me Lokmani Halidin. 92 ta i ka qenë veç gazetar atje, i hinë Zagrebit. 18 ori kemi bu tim në Shqipëri, në për Pagradec e Sendës, ka qenë mjeri. Po metoda tjera, a egzistojnë në botë më të avancuara? Jo, nuk egzistojnë në shka ma shumë. Nuk egzistojnë në shka ma shumë. Qa është metoda surrogat? Surrogat... është njësoj, fertilizim veç në një? Jo, fertilizim është, po surrogat madhër egziston, surrogat nan. Shka do me thonë, nëse për shembull një nan ka pas probleme me mitër, edhe ju është hek mitra, ka pas gjakosja, po dishka, ju ka hek mitra, e mirën qedizet e asaj nane dhe qedizet e bashortit saj, i ipën një nane surrogate. Në një mitër tjetër? Një mitër tjetër, ajo e lindë fëmijën, edhe fëmija i takon këti qiftit. Por, genetikisht, genetikisht kësaj nana dhe këti babe. Adem kështu që mos me pas dyshime. Genetikisht është po. Po nuk është fort metode lejuar dhe ligjerisht edhe të na jo, se jo. Në Kosovë nuk është e lejuar, në Shqipëri është e lejuar, pjesa turke Qipros e ka të lejuar, Spanja, Çekia ka të lejuar, disa shtete. Disa shtete në... Nuk e kanë gjithë lejuar këtë. Çfarë vere kanë për juve mirënjohjet, falenderimet e këtyre pacientëve që i bëni të buzëqeshin, i bëni të gëzohen jetës? Pa përshkrueshme, unë shpesh i shfletoj edhe sikur të kthehet në histori e imja, duke lexuar ato mesazhet ato që i kanë shkruajtur pacientat për mua. Nuk ekziston materialisht asë gjë më e madhe se kur ti lexosh ato falënderime. Të vije, të paguje, edhe të falenderohet atë shumë është me vërtet krenari. Se nëse nuk pagune, se do të falenderohet, pa tjetër, ase edhe atje. Mirë pa, do i krye obligimet materiale në gjitha, edhe falenderohet çdo herë. Edhe sigurisht, sa është realizu me sukses ajo që e kanë kërkuar, e kërkojnë. Ata që s'kan fëmijë është një botë e posaçme. Është një botë e posaçme, është... Të bien ndonjëherë të punosh edhe në aspektin psikologjik me ata që ti... Patjetër dush. Diskuton shumë, Po, patjetër, ata ka nevojë për edhe kësaj lloj diskutime. Këtu e pash edhe një gjë shumë të bukur që ke shumë mirënjohje nga të gjitha nivelet, e keni edhe çmimin Nën Tereza nga presidenti i Shqipërisë. Se tash ju po i Bojanovci, edhe nuk mundet mi aunal kur kush dëshirën si kur neve, që kur themi të Shqipërisë jemi kreq aty. Po presidenti i Shqipërisë
krejt që aty. Dhe pas që keni edhe mirënjohje për plot të tjera, takime me të gjithë presidentët edhe të Shqipërisë, po edhe të Kosovës, edhe gjithandej, e kishit një takim shumë të veçantë që më keni fola ditë dhe do doja të dëgjojnë për pinjollin e familjes se Ismail Qemalit, apo? Po. Kështu ishte? Po, taldin Ismail Qemali, po, është nipi Ismail Qemalit, i cili jeton në Milano. E si unë njohem e te? Qashtu jemi njohët në përmet Lukmanit, dashnimit, pas taj e send, kemi pas kontakte, jemi taku disa herë, pas taj e kum ftush tash në 30 vjetorin, ka ardhë me një nip të ti, këto, edhe dëshira ti ka qenë të Kosovën e kum vizitu. Ka qenë vizit edhe të Vorja dhe Mjesharit, të Varezët, atje ka qenë edhe. Dëshira ti ishte të vizituaj Luginën, shtash. Për 30 vjetorin e spitalit. Acceptat dheut. U frigoshmi, të thëmë drejten, u frigoshmi shtash me shku në Luginë për anden, do një problem me atë. Për fat mirë kemi shku, jemi taku me kryetarën e Preshevës, me kryetarin e Bujanovcës, jemi taku kemi kalu jashtëzakonisht mirë, jemi këthi pa zero problem. O knas? Po, e ka bas një përjetim të posaçëm. I ka dhonë, dy kryetarët i ka dhonë ka një mirë njohje Darling Mlorës, i cili jeton, vepron në Milano, që ashtu ka me jetatin në atë vilën e Ismail Qemalit, mirë po është i lidhën me Shqipëria, sen vjen Shqipëri shpesh, Kosovë ka është shumë herë. Për te i profesionit, doktor, ju njiheni edhe për veprimtarin humanitare, absolutisht. Çfarë ju motivon ka shumë të ndihmoni njerëzit në nevojë? Ndihma edhe në aspektin profesional, edhe në aspektin material, ai që ka mundësi është obligim moral. Kur e them obligim moral, se në këtë jetë asgjë s'do marri me vete. Dojlom. Mirë po, ai që ka nevoj, ose nuk ka mundësi të punës, se ka plata si njerës që nuk janë gjendje të veprojnë, të punojnë për me përfitu, për me egzistu, është një obligim moral nëse shteti jo bilena, aqë sa mundemi. A ke pas një moment që e ke vënu zemrën për para interesit material, për një pacient, apo për një familje? Ka pas mjatë pacienta, kam falenderime që s'përshkruhen. Kam me të vërtet. Kam se shpaguhet, nuk jam do një besimtari madh, po shpaguhet, me marrë veç një shembull, du me që atë sa i kom dimu, ka ndodhë ka rasti, duha ta tregoj veç një rast, unë kam shumë vështirë. Një pacient nga Zvitra, ka shqiptar, ka bo in vitro fertilizimin të na, bineq që ka pas. Bineq, u këthi, i ka bo kalin Zvitra atje ka. Mas një viti, ka arë në Kosovë, me bineq një vjetë. Bineq ka arë, mu fotografu me mua, me asi, edhe, ndoshta është, kështu po, me do tëtë e vlinë, se e lidhë me ndihmën asi. Gjitha i ka pagu me regull, nuk i ka pas problema se. Kur ka ardhë, jemi fotografu se edhe na kalon një viski edhe ati një zarf. Të pepranoj pak nësë. Puse kum këshira të zarfi, kur kum shku në shpje, kum këshira në zarf, kanë qenë një shumë ekstreme madhe para. Ekstreme madhe. Që për të thonë? 10.000 euro. 10.000 euro, unë shohë që spitor më një pëthire, thash të ke, ndështë e ka gabu, aty thash, hajde qaros njëri 100-200 euro, aty sa e ka pagu. Për ras, atë pacientin, për tëmë shto, dhe jo doktor, para një vjetëve, kur kanë linë fëmija, unë i kum da këto pare. I kum da, se s'disha shka me të ble, e mi ka dhënë 10.000. Ashtu që, edhe që ato veç mi pas shpërnda ati ku duhet, me asit do me thonë, Zotit i këthen. Pra në për një ditë i të atë në. Ashtu që, në vërtet, e tregova vetë si rast, se kjo është me vërtet rasti unik. Unë për tëmë, kur i kum pa, ju më frigua pjati me pa. 10.000 euro me të qaros, dikush është ekstrem e ma, qaj e ka pagu in vitro, gjitha i ka pagu, nuk që kum bo pa lek. Po, kish pas vendosa ashtu,
E ashtu që ative që i kom dimu, i kanë dimu edhe ke që mi ka dhonë këto të qarasme. Sa shumë energjik në dhe. Duhet një përkushtim i madh si puna juaj, absolutisht, me rujt energjinë për këtë profesion me ka shumë dashuri. Mjekësia në përgjithësi është shumë e mirë, po ginekologjia, sidomos obstetrika, është këtë diçka tjetër, se edhe nanën e gëzon, mi po edhe fiton diçka, fiton që të ndrit diçka, se një fëmijë, ashtu që ginekologjia dallohet pak për lamive tjera, jo diçka ekstrem, po dallohet pak se kesh trashëgimtar, kesh fëmijë nuk është pak punë. A bashkëpunon me institucione të tjera kështu, a bashkëpunoni me këto private për nevojat të ndërsjella për edhe me spitalin publik sigurisht? Edhe me spitalin publik bashkëpunojmë, edhe me spitalin, mos them jo ndashtë me gjithë, po me disa spitale private bashkëpunojmë, vllazërisht bashkëpunojmë. Kemi raporte shumë të mira. Shumë e mirë kjo. Ju ginekolog duhenin me zvetja? Edhe me ginekolog, edhe me tjerë. Edhe me të tjerë. Çfarë mesazhi ju kishte dhënë mjekëve të ri mas krejt kësaj përvoje të gjatë? Po të dëgjonin? Mjeku i ri, si pikë e parë, nëse orientohet me një lami, ginekologjia duhet patjetër ta dojë atë lami. Nëse gjithë ajo ana materiale është, po nëse mbi sundon ajo ana materiale, nuk ka me pas materialisht kur diçka shumë. Nëse mbisundon ajo ana emocionale, humane dhe e krym punën me shpërblehet edhe për njerit edhe për edhe prej naltë edhe prej poshtë. Ajo është sigurt, atë të them me shumë siguri, përvojë e gjatë. Kur e kum hap para 30 viteve spitalin, s'ka qenë kista dalde, s'ka qenë asë, do më tonë, kemi pas punë, mos thonë dashte 20 herë ma shumë se 7 që kemi. Për shumë viteve 96, 7, 8, deri vitin 99, ka 20-30 lindje për një ditë kemi pas. Kemi pas ekstrem shumë. Për çmimi ka qenë simbolik atër se... Neve po na zvoglohen dasmat, juve s'dia për jo zvoglohen lindjet. Përgjithsi po. Anë përgjithsi po? Dhejtë në tonë, rrallë janë ato lindjet që janë lindja 3, e 4, e 5, shumë rrallë. Të ekstrem e rralla, të dyshi u ndalë ma shumë se ku do tjetër. Me 3 shtator 1988 u martove, që ka pate, që u gute, që u gode, që shndodhe? Qa, që i bonëm do vjetë, 3 vjetë. A i bonëm do vjetë, 3 vjetë, qatë. Ku njohë me Sevdijen? Sevdijen, në shesh. Korzo. Korzo. Që ashtu vetë një sheqëri që ashtu. Djemë të ri bukurosh ashtu, me ronë sy pa tjetër. Ku ishke Korzo e Rasiv, me një sheqëri unë, ka që neja mbëltorja Korzo atë, që ashtu fillun ato bisedet, nejet, edhe... Apo të pare për një limonata dhe një indion nga një kështu? Ishta të punune veç. A se e konë të punu, po veç ke Amir ke pas pare, nuk po? Ja, isha të punu. Jeta e mjekut e ginekologut me juristën ka shku mirë? Mirë, për fatë mirë. Kemi jetu, ka kalu edhe ajo në për ato sfidet e mija, ase për shemë dhe gjatë luftës. E kam pak këtu në liber që një bashkëpunëtore që të ka qëndru. Vërtet, kusht ka suportu mas shumë të sot që je falenderus? Që shoqja, se vdijem ka ndimu jashtë zakonishëm, veç unë s'kom pas kotë mirem edhe me fmi. Për fatë mirë, ajo u marë me fmi edhe fmija, kom 2 djemë edhe një vajzë, këtë janë jashtë zakonisht mirë. E morën vesh që është Sevdia dhe Eduard Trokasin me përqafojmë për këtu nuk kemi këtu. Po, fmijtë si ka nëmërët? Quni madhe ka Arjanet. Arjanet. I dyti Lorik. Lorik. Edhe vajza Gresa. Gresa është vitin e fundit ginekologjista, 1-2-3 muaj e kryes. Ato më thonë 2 kanë shku rrugës të nda, apo të 3? Ja. Gresa ka shku, edhe Dhandri, do me thonë, Dhandri veç është ginekolog, kjo ginekologjinë shtatore kryin provimin. Jo, këta, njeni është ekonomist, njeni jurist, juridikun e ka kryin. Shumë mirë, ti majnë letrat, ti majnë... Jo, quni madhë është i ndamë, ka firmë veti. Mirë po me mjekësi.
pajisje, shumë mirë. do me thonë është i lidhën me atë, e ki quni vogël, jo është ati që të gjindet spital ma tepër. Të ndihmon. Po. Kjo juriste atë ka botë lash kështu, të kërku se duhet juridikisht të dalë kështu, jo. Ja ke lënë dorë ato pjesë. Mirë, me do pjesë që unë s'mina ajo mirët. Nëse do ta përmbledhsh jetën tonë të gjatë, një familje shumë e realizuar, besoj edhe të lumtur se i pash edhe fotografitë dhe të gjitha, po në realitet, nëse do ta përmbledhje jetën tënde profesionale me një fjali, cila do t'ishte ajo? Që to kërkesa gazetarët i kanë njerë me një fjali. Shumë duhet. Shumë. Ta them, përveç profesionit, edhe shëndeti, edhe familja kur janë mirë, gjitha janë mirë. Këtë e shti edhe shoqërinë. Shoqëria është një pjesë e madhe që me të vërtet janë gjendje me bo ku me di qka për muë, për dhe unë për ta. Se edhe ajo është një krenari për dikend për shembull unë. Edhe në Shqipëri edhe në Kosovë kom jashtëzakonisht shumë shoqëri. Jashtëzakonisht Shqipëri kom jashtëzakonisht shumë shoqëri. Edhe për nivelit më të lartë deri në nivele më të ulta me vërtet, mirë po që pas luftës jam permanent atje. Ashtu që me një fjali vështirë me thonë shka, po duhet milion rrugë të hapën edhe jeta shkon të para. A je ngi hala Shqipërisë, unë akoma shumë ngi. Pa fundësisht me shku, nuk ngopëm Shqipërisë, shumë na ka mungu në ato vitet... Unë po duhet një detalj me thonë, gjyshi jem është i vorosën po Gradec. Gjysh, baba i babës tem. është i vorosën baba. Në atë ko, babajnë te me kalon 8 vjeqar, 9 vjeqar, a i ka qenë me ato qetët e Gjafer Devës edhe pasta e kam pushkatu ati në po Gradec. Babaj jem kur bënd të bedi, shka për mi besu bënd të be, pasha babën Shaban që më kanë dekë po Gradec. Në ashtë i fëmijë, të ishpish, ati qka, ashtë, mi për në atë kohë zguzeshim edhe shumë e thonë me përmend po Gradec, me Shqipërinë ka qenë, ashtu që me Shqipëni edhe unë jam ekstrem shumë i lidhën, Edhe së ngopësh. Gjdo të premë të thuja se jam atje, gjdo të premë të shtune jam atje në Shqipëri. Nuk mendoj që historia ka përfundu në qëtë liber, kur një ditë të shkruhet historia e plot, e doktor Dërgut Aliut, Dërgut ta kanë vënë emrin? A ke idenë pëse ta kanë vënë? Kështë unë e marrë një krasim, na kemi qenë 4 vllazën edhe 2 motra. 3 fëmijët e pari kemi emrat jo shqiptar. 3 këta më të veçlit, të 3 i kanë emra shqiptar. Lulzema Afrim Florije, për shembull. Vllau madh Shaban e ka trashëguar emrin e gjyshit. Shaban e ka pa Fikri edhe Dërgot në atë kohë ndikimi ka qenë... Ska qenë do i trashëgimi, e kisha fjallën a kanë marë për e? Ja, ka qenë ajo besimi, sen ku e di dishka, që 3 fëmijët e kanë emra shqiptare, kanë po. Kjo, paka shumë tingëllon veç si pytje, nëse një ditë, kur një ditë të shkruhet historia doktor Dërgut Aliut, do më thonë vazhdim edhe i kësaj libra, po në realitet, si do të dëshiroje të kujtohesh, doktor, nga pacientet, edhe nga kolegët, edhe nga populli shqiptar? Unë, për kaq mosh që e kom, ala kur kush një fjatë keqës ma ka thonë, shka është shumë me rëndësi. I jerujt këtë dritim. Ashtu që kësha pas dëshirë që kjo me vazhdu, asgja ekonomikisht mos me mdimu, nuk kom nevoj për asi, po veç sa të mund e mi ndihmu dikujt edhe më përmend që të në edhe pis gjalli edhe pis vdekni me një emën që e kam. Doktor Inderum, na ke thënë gjëra të bukura, unë gjithmonë e thëmë dhe duhet të thëmë edhe tani, nuk është e thonë për të thënë edhe për të dhënë të të rënë, se do të na vish prapë, sepse absolutisht jeni autor dhe kreator profesionist, profesional, e njerëzor, e një punë humane jetësore në ndihmë e në shpresë njerëzve, po edhe një veni që quhet Spitali Lindja,
që e kemi mbrapa Gorenjes, e që është vend shprese 24 në 24. Faleminderit shumë, ishte kënaqësi që të kishim mësafir. Faleminderit juve. Faleminderit. Kom i padre! Edhe me musafir. Ku ke musafir? Në gjebo. A në gjepi? Kthejna më në Kosovë. A jo, a? Ke Shqipni u ktheva në Kosovë me njerë portalet. Kur rëzohet miri e bra dhe tringa. Seriozisht. Jo bashkështu. Na e ma bazi kur rëzohet me platorin. Jo bashkështu. O, Bob! Ata njerëzit ke këshyri me ikë për vjerës. Aja qëfar njeri ka qëllu? Po, dhe interesant. Me vjerë. Rjet me vjerë. A gjipot i rjet e sotit e lojnë vjerë notë bajromit vete shpia, e morin burin e shtin në kerë, burjemën e kam patent shoferin 4 orë të vëziti më stanin. Edhe shkojnë deti. Quët vjerë në mëngjes me bo bajrame pasqyre. Para e bajromi mëtë. Para e bajromi. Ti më kam bo bajrame mëtë. Ja, ftirë. A di njove në kalu më qëtar përshkej Shqipni. Po? Si më shku Shqipni, babe këm shti komën koks. Kërë Shqipnia të thojnë raho, hajde me punu të une. Se e kita komën e hojrit. Edhe? A qëfar komën e hojrit e ba? Këmë arru me thirë shukin tem, ja kanë që letrën të pëmbarusi. Ja! Bo, ja këmë isë me punu Shqipni. Fruit and beach. Që ka është kja? Fruit and beach. Qëfar punë është Fruit kja? and beach, Bob. A Bob, Po. fruit exotic beach. Aha, ja. Fru? Mështë të mlinë miria. Kom shqit shtallë, ban plash, Bob. Fruta eksotike! Normala, Bob. Që shtu i fladit, që 2 vetë më të furtit e mojshin plazhën. Po, a? Aj onën e majtë Muharremi, Po? unë e djathën. Po? Ajo në skanej. Erdi Muharremi nga golemi. Ka nejt natën vonë, se ka ndarë së mpra. E s'ka dalë gjumi vonë. Jo. Unë e knej. Erdi Raimi me një vetur mini. A mili! Bob, exotic fruit, të zirë dhe të pjekur. O, Bob, konsumoni prodhime vendore, kemi dhe akullore. Jo bashk! Bob, veç edhe një oftë ne isha në Shqipni. Po ta me marë pasaportën e Shqipnis? Definitivisht pasaportën. Po qyshe, Bob, se. O, Bob, ata e kanë liberalizimin. Po dhe ne kemi. Edhe na e kena, po me dalë me punu në Gjermani. 3 muj me pasaport Shqipnis, 3 muj me të Kosovës. 3 muj me Shqipnis, 3 muj me Kosovës. Bob, ko sen të Bobe Gjermania në nëzirë. Ja, ty vesh me Gjermani e kije. Rahim struja në Gjermani me alti. Një me uj, një me struj, një me vetë, një me skreveti. Jo! O, Bob, ngën ti mu. Rajnë ata që të në Gjermania nuk o si përpora. Kur bës falimenta në Gjermania? Ja. A ti qarë Gjermania, be? O, Bob, edhe në Shqipni, po të kalëzej, ma mi që sneta, se kena pos banesën larkë, me ketë Muharremi në banesha. Edhe ka shkojsha të banesa u lëthsha, hisha me një shqitore. Hina dhe është mujtëra bë një 2 kep me midhona, pëte? Tha, Kosovar jeti? Po. Thash, po, kishë pëm një. Tha, nuk thuhet kep, thuhet qep. Tha, shumë bukur. Ani thash, apo mjek një 2 qep edhe 1 kil qumpira. Po, vetë bukur qumpira të këna hongë. Po, a? U të shke mund zero të me fruta. Fruta exotike. Platit vetëm, platit frutat. Unë pas lako. Edhe Bob, po të kalëzim të rejkë për Shqipni se edhe atje i shkua e rryma. Se ta rrym? Ajo rryma, Bob, ati që tojnë ajo princi me kolit bordë. Po? E takuva kolin. Po? E princi ku? Thash në falë, princi ku është? Princi dhe ka bu frerë. Morë më një të së smatin që dëntë. Nëse ton me dal, ti mos u vono, mos tu jas një
du me pas mangat, eja mos me bajinat, se janë qokolat, eja në vëtënat, eja du me pas mangat, eja mos me bajinat, se janë qokolat. Doktor! Ua, doktor! Oha, najem? Ku doktore se shkuva? Sigurisht vjen që tash. Si e mira? O, hajde më sungri dha bre. Doktor, shkuva! Tung, Hajde më shpejt. çfarë torme ma shpejto, zotni, a jetë posa unë jam në rartë punë, zotni, a jetë posa jam të pi kafe.
O, zotni, largo mu. Kafja më rëndësisë është shëndeti jema. O, zotni, nuk kam shtek se e la kafen për ty, o, zotni, ajte pas sem përgatit për me kontrolu sot. O, shkova, ajvan, ku me shku? Shko në ordinancë private, mos më hade në ambulon shtetit tu. Privat shkon, privat. Ka zëm ku me shku në përshkaj se diqa. Del ngjaç aty e ki ordinancën privat. Hik. S'ka në shtetit, s'ka. Unë të pi kafe këtu. Çfarë pacienti vjen pacienti smut, me thonë pacienti shnosh, thot njeri. Po djeni smut. Këtë reqit. Edhe që të pët bjanë me vop. Fënon. Hall, nxont jam, ruju. Po me kërkën s'koke. Nuk jam, jajte pas e më të pi kafe, hall, në rartë punës jam, hik ruju. Po leo djol jam së myti trupi kafe një herë kontrolloj e ingjën. Nuk kam shtek se e la kafen muftof për ty. Hall, shkon privat, mos më hadet shtetit, privat. Hik. Po ku është ajo? Del ngjatë të ki ordinancën private. Hik. Ti që rrëvëzët i sytë. Hik, hop. Va. Shohet, pacienti, me men kry, vjen spital shtetit, te pasë logi kina punë, kushtet e këshia, hik, kur shinas më i miran fies, di as vesh kana thot. Hade lumi une për pacientemi! Mirë se erdhe në ordinancën private, zotni, stop, zotni, stop, a jesi je, o, lumi une për pacientemi, zotni, këtu je në ordinancën private timin, zotni, amat për shofe, mirë se erdhe, prit shtu, mos leviz, zotni, hade zotni, unë e të një moj, hade, zotni, ka dole, hade si zotni, hade. Po e shkoj si manikenet. Si manikene! Trupën e mirë ato qume, Pa më dok. hade orë, në O, shkab. kesh, në spital shtetit ishtë një mjek pa dhe njëm. Ja, në spital shtetit. Apo do në maspori me qaros me një pije para prakesht, apo pin të shka pi, kjo është ordinancë private, zotni, apo pin të shka pi shpis. Nuk po du, po, e kam i problem. Tamlit nuk peni. Tamlit? O qokoladën vup, se e toj. Pa zutin. Pas e probleme mosteshe, zotni. E valohi. A mos bëja kon mosteshe. Apo pin të shka e pra, mos u brëngos ti, zotni. Ku po dhem, shka po anë kon ti? Po më dhem funi borkit. Funi borkit? A myti. A, e pin rakin. E pi. Shonki pasafajt, e nu borkin shank, këso. Jo, hedi. Po, zotni. Çfarë problemi kiti? Edhe sen as nuk pumohet, as pun pijet. As nuk të hahet, as nuk pijet. Va, situata është shumë ndërlikume. Qëre, zotni, unë e mas pori po të apisht, ha? Po, Qëre, shkoni ban analizat të motrash aty, edhe vjen analizat të gjakit gjithë që shpish. Hajt, lukin. Ordinanca private ka lezet, bre, po ka lezet, bre. O, lumjon për pacientat e mi, lumjon, hade hall ta hongsha zemrën. Hade hall. Në skëft, ma mirë. Hade hall. Amat për shafe, hade hall. Pacient Këm janë nona, o shqyqër që jo kem juve privatse. Pacient jam, hade Sa për doktorat shtetit. Pse? Ishëm dek holla mëti. Ja, pse po thovu? O, vallohi, Marova, kesh në shtetit me një doktor. Po, pse? O, ishi keq. Ja. O, për lip kemi t'ja Hajde hall, shka po anë kon, shka muj me t'ni mune, ku po dhem hall? Facebooki që një 3 dit nuk më ka qele, thash vite këqyri. Qish për shka bankën? Ku po dhem, ka zojti doktorit, ku po dhem? Për më dhem testacioni. Edhe plak, edhe kullega, se ka zëm të mu shfar problemi ki, ka zojti O, doktorit. vallohin, as për shrelëkja, as për nin. As po shën, as po nin? Jë, Nalë veç pak hape gojnë? as për shë, jë gëj. Po, sujnë. Ja, sujtë edhe vesh t'i ki mirë, t'i s'ki ku fra problemi, për shka s'po shën, s'po nin Po mirë. tu t'je konstative, a? Kërejt mirë, sujtë e vesh t'i ki mirë, mu, të shfar halli ki ti? Ku për vetë hollën qfar holli kibre. Pse? Pa djemë të më kanë dollë kejt për shpis. Po? Qikat së më kthehen din sabah. Po? Rejat s'pë më gëjnë, a i teper për një për shë. Sa s'po thua, ja, motër, apo anë kompine sen tjetës aty për në shpisun të një moj, apo dhem në kun tjetër. Për ty bë shpina, ti shka për që ti përmjetë, se për më kopë, që të qikne për ma që. E kur po dhem shpina? Valoj, kur për kom pun me shpinë. Apo po në halo me shpina? Për dëhet se për nëllë, tu i për më qenë me bojt u i të mbunor. Aha, hall qëre, ti e ki situatën shumë keq, edhe ty ta shpysh po një thu? letër, hall, ti shkoni ban analizat. Analizat gjithë qysh më shku mi bon, sa që shkoni ban të pret motra që ti ban analizat edhe mi bjen këto të kontrollojone. Hajt, Valla ju kam po hollës analizat, ma shumë për ban analizat se po buk. Hajde.
Po dresh që thong. Po thishe kona dhe që të pët vjen men me po... Atë me të i Po di. jo plak. Oha. Doktor. Mirë se erdhe prap, a i bon analizat. Ku i bon? Ku i ki analizat? Që? Ku i ki? Ka dollë sheqeri në gjak. Shësheri? Po. A, me gjithë tegull pas a dollë shësheri. Krejtë është të maqet. Zotni, kjo së ta shumë ndërlikume, zotni. Ti Pse? pas ke punë shumë kesha, zotni. Jo bash mirë. Pse? A ma edhe një putë shkoj t'i bëj analiza tapet, e nështë ta më del kofja në gjak, gjezve në kam, tani musafir t'i kry krejt rejnë të shtë. Zotri, qëre, mas pari kjo puna shëshirit shkon me trashëgimi, po ta spjegoj. A më do nëjë kusht në familje tonë me pos shmunje shëshirit ma herët, a mos e ka pos. Valoj, mi gje ko pa i dono që në 15 vjes flosën me ton. Po fos ka mund me ta gjitë, Jas besaj. nga prona. Ty duhet edhe një par analiza me t'i bon. Shku ma Me puti. shku t'i vrap, po putën e kitë gatshëm, me shku mi bon analizat e urinës. Shka më shtorina? Hajt, të kalzon doktor Aesha, atje analizat e urinës, që ku e ki recepi, Mo, po eshto. po të shka pithun ti. Hajt, sukses, hajt. Qysh edhe herë ke? Hajt, analizat e urinës. E urinës. Hajt. O, pa pet tja, hajt. O, hajde privat, hajde borna. Hajde sholla shnushet dhe Hajde di. me dika. Oh, A erdhe hon? Ëpë, A i ki po analizat për herë? kur qysh të më kanë dollë. Pse s'kan dorë një, ku i ki analizat? Qe, Shka thanë? o valoj në më thanë, He? gurëm veshka. Lje gurëm veshka, po më thanë edhe hekër në gjak. Nes ti posa dollë tel në gjak, po s'ko dertë, edhe tel e banë. Jo, Ti e ki situatën shumë kesh hon. jo, He. qfar kjeqe, shkru ma dhe mu edhe një që të më spëm der rasisht, edhe do betën në gjak. Tullat i kam, hekërin armaturën e kam, e po t'i njës holla dë balesa në Prishtinë që të. Ja hon. Se ti e ki situatën shumë rrezik hon. E ki situatën ty mas boj, he? mu e ku mu shumë se son e nola. Ves pak. Mu dhe është ndur valoj, se ngosht të shtozi. Hajde, ti stash e kontrolloj, unë ato se kam punë me këtë, pritish aty. Hajde, zotni. Qëre, hall, vesh pak se telefoni, valloj. Ku e lashe telefon, Allah, hile shtu? Se s'pum la telefoni të gërsi. A va ile dhe privat edhe me telefon, a? Pa, shu. Ha? O, të më thirë dikush në kemik. Opa, alo? Po e doshër? Po? Mos më thuaj. Shka po thot bre? O, zë që fa ka ndodhur. Ha? O, zë që fa ka ndodhur. Qa kjo djolja ma O, ti zot, shka nuk ke jam- që boa? Katoli. O, Qa ki djolja më qa O, ismi? nuk jam mirë i hallë, E bre. pse qa u bo? O, vjerës teme i pas kanë ngurdur që nushi. Ka ne pas ka ongër qenë? O, zot. I pas ka cëf qeni vjerës tina. O, zot, nuk jam E mirë, për dhe qenë me pa më banë të shuk. shta? O, zot, dhe me më shuk, unë Hajtë dhe me më mërë që ratë. qenë kote koshtë të së dush, ajvan. O, zot, dhe me O më jep ja ratë. të uj se t'ja peshe që dhe me na mjetë ndër. Ko uj, ku me uj? O, s'ka unë bërë në privat jena, bre, për Jo, privat, ko uj që O, s'ko dhe me më doktor. ratë fik, to. O, s'ko. Privat. Doktor. Privato. E ti njeri qka i dhe? I dhash. Analizën e nevojës vogël. Mo bre se s'ko kuptim. Jo, për që s'ka kuptim, ja këshallu analizën e nevojës të mohës, far doktor ishkë. Hajde, ho. E do ishte gjeshera. Fjeni mirë, e ndroni bukur e gjahunin e pashe. Natën e mirë, miru pashim javës tjetër.